Vazhdojmë tani me prerëditjen. Shumica nga ju keni kërkuar edhe një tjetër recetë të akullore si në kushte shtëpie, por që ta ketë shijen e pemëve sezonale, pra ato që i kemi në sezon, dhe tjetë e lehtë, e thjeshtë dhe pa kosto për të përgatitur. Dhe si gjithmonë në mundohem që ti sjellë të gjitha recetat që i kërkoni. Po ndërkohë, vazhdojmë me prerëditjen e kësaj recete. Pasi tani në sezon i kemi pjeshkët dhe kajsitë. Unë këtu në njëjen kam shtuar 2 pjeshka, 2 kajsia, por për këtë recetë dua që të janë të ngrira, që të na bëhet akulloria më shpejt gati. Unë i kam ngrirë para 2-3 orëve, pra që ju nevojitet nuk duhet më shumë që të pritni, dhe vazhdojmë me njëherë që ta bëjmë gati tani akulloren. Për këtë recetë të akullores, gjithçka që ju duhet është një blender. Nëse keni kështu të madhë, si kur që e kam unë, dhe t'ju kry punë shumë shpejt. Spari në blender, i shtojmë pemët e ngrira. Pasi pjeshkët edhe kajsiat nuk janë nga ato fruta që janë të e të ëmbla, do të shtojmë sheqer plugur. Unë po shtoj 4 lugë gjelle sheqer plugur. Ju mund të përshtatni sheqerin sipas shijeve të juaja, çtoni më tepër ose më pak në recetë. 300 ml krem pana për ëmbëlsira, por duhet që të jetë i ftoftë, direkt nga frigoriferi. Si dhe një pako shllak krem, pa nga këto krimat, cilat kur i rrahim me mikser, bëhet si krem për ëmbëlsira, një pako nga këto e shtoni mbrinda. Vazhdojmë tani që të mbyllim blenderin. Dhe vazhdojmë tani që të abluani me blender për disa minuta. Pra akulloria është pothuajse gati. Po e vreni sa trash është. Gjithçka që duhet të bëjmë tani është që ta fusim në ngrirje edhe për një orë dhe të vazhdojmë që ta shijojmë akulloren.